Aktualisht unë bashkë me kamermanin, si që përmendet edhe jo, bashkë me Ronin jemi në dheun e bardhë, pra këto në pikën kufitare mes Kosovës edhe Serbisë. Derisa po qëndrojmë këto gati afër 40 minuta bashkë me kamermanin, nuk kemi parë njerëz që janë duke u mbledhur në territorin e Serbisë. Gjithashtu, burimet tona brenda policisë Kosovës na kanë treguar që janë të dyja kalimet pra të lira, si ajo e Kosovës edhe e Serbisë, pra nuk e kanë bllokuar anën tjetër. Duke marë parasysh, mund të them që në anën tjetër të këtij kufiri janë shqiptarët që jetojnë, pra është komuna Bujanocit dhe pastaj është edhe komuna e Preshevës. Pra, kjo është arsyeja me gjasë që nuk ka blokim të sërbëve në këtë anë. Situata është e qetë. Veturat janë duke vazhduar, duke qarkulluar si nga ana e teritorit të Republikës o Kosovës, ashtu edhe nga ana e Serbisë. Kemi parë hyrje dhe dalje nga këto 18 minuta veturas me targa vendore pra të Republikës o Kosovës, gjithashtu vetura edhe me targa të Serbisë. Unë i kam ndalur dy qytetarë këtu në këtë vend, pra në pikën fitore të dheut të bardh, me të dy kam biseduar dhe të njëjtit më kanë thënë që kanë kaluar pa asnjë parregullsi, pra nuk i kanë pyetur as nuk i kanë ndaluar për t'u thënë që është e bllokuar kufiri pra andej Kosovës që është në anën e Serbisë. Kujtojmë që kjo protestë është e thirrur tash 3 ditë pra nga serbët lokal duke thënë që po protestojnë për t'u kthyer në vendet e tyre të punës dhe do t'i bllokojmë të gjitha pikat kufitare që lidhin Kosovën edhe Serbinë. Nuk e di nëse njëjtë është situata edhe në kufirin tjetër, pra, ai kufiri është pjesën tjetër të komunës së Preshevës, më konkretisht në Muqibab, edhe aty si që kam informacionit, pra, është i liruar, njëjtë sikur në komunën e Bujanocës tek dheu i bardhë, edhe aty ka hyrje dhe dalje dhe nuk ka ndonjë parregullsi. Me gjithë mundësim pra flak, është pikërisht çështja që andej kufirit jetojnë shqiptarët, pra pakica shqiptare në territorin e Serbisë, tri komunat shqiptare, komuna e Preshevës, Bujanocës dhe Medvegjës. Më kanë treguar kur afrova që situata ka qenë që gjatë gjithë ditës, pra nuk kanë pasur ndonjë parregullsi, gjatë gjithë ditës ka pasur hyrje dhe dalje të qytetarëve si nga ana e tri komunave shqiptare, por edhe të themi vend kalimeve tjera, pra të Vranjës dhe kemi parë edhe targa pra të Vranjës dhe të vendkalimeve të tjera edhe nga Beogradi që kanë kaluar. Situata ka qenë qetë, ka pasur hyrje edhe nga territori i Republikës o Kosovës për në anën e Serbisë, i pam disa vetura që ishin me tabela 06 dhe 01, po e shohim aktualisht edhe një vetur që po vjen pikërisht me tabela të Bujanocës, nuk e di nëse nuk qytetari nuk deshte me undal, për më tha që munda me kalu pra. E shojmë që kalimi është i lirshëm pra, munden ka hyrje dhe dalje të gjithë qytetarve pra, si nga ana e Kosovës, ashtu edhe nga ana e Serbisë. Vlen të përmendet që gjatë qëndrimit bashkë me Ronin këto, kemi parë edhe patrullat e Uleksit dhe Kforit, të cilët kanë qenë duke monitoruar. Veturat zyrtare të Uleksit ishin më afër kufirit pra të dheu të bardhë mes Kosovës dhe Serbisë, ndërsa veturat e tjera statike të Kforit ishin 100 metra larg këto ku ne po raportojmë pra dhe po qëndronin në pika statike të tyre duke monitoruar të gjithë gjendjen. Aktualisht flak, situata pra në dheun e bardhë është e qetë, unë pjollë pak me pamje, e shihni që ka edhe qytetarë pra të cilët e kanë kaluar kufirin, qoftë edhe me vetura, qoftë edhe me mjetet e tjera, dhe të njëjtit pra si shtregova, më kanë thënë që është i lirë, pra kanë mundur të kalojnë. Nuk e di nëse të njëjtit mund të ndalë tashmë. Them të drejtën, unë kur bisedova me burimet e mia brenda policisë, thanë që janë të gatshëm pra të gjithë policët, të gjithë zyrtarët policorë të cilët janë pra në këtë pikë kufitare. Aktualisht sa ne po qëndrojmë, janë vetëm zyrtarët policorë që janë në orarin e punës, pra nuk ka shtim të zyrtarëve policorë gjatë kësaj periudhe sa ne jemi duke qëndruar. Mirë po ata janë të gatshëm pra në të gjatë gjithë kohës për të ardhur dhe për të shtuar forcat të tyre nëse diçka mundet të ndryshoj gjatë këtyre minutave pra që jemi ne këto. Deri tash sa po qëndrojmë, siç e përmenda edhe më herët, ka pasur vetëm numër të policëve të cilët kanë qenë në detyrën pra zyrtare nga mëngjesi dhe e kanë bërë ndrimin pastaj të pasdites, pra nuk ka shtim të forcave të policisë, theme, në këtë pikë kufitare të dheut të bardhë.